InfoPlus. Mirë se u gjeta, faleminderit. Atëherë pyetja e parë, kur do të shpërbëhet kuvendi sipas Partisë Demokratike të Kosovës? Ne si Parti Demokratike e Kosovës mendojmë parimisht dhe kjo nuk është rrisi, e kemi thënë edhe herave të tjera, në forma ndryshme ka thënë edhe kryetari Krasniqi se sa më parë që shkojmë në zgjedhje aq më mirë. Është kaq e thjeshtë. Si parti opozitare ne e përcjellim vazhdimisht. Natyrisht se është detyra jonë për të parë se ku po gabon kjo qeveri. Ka kohë që na ka bindur neve, e besoj shumë që edhe pjesën më të madhe qytetarëve, se qëndrimi, vazhdimi qëndrimit kësaj partie, vetëvendosjes, kësaj qeverie, qeverisë Kurti, në pushtet është e dëmshme për Kosovën. Dhe kjo nuk dihet nëse do të ketë një shpërndarje të kuvendit duke u nisur edhe nga fakti që vetë shefi grupit parlamentar të PDK-s Abelard Tahiri sot pas mbledhjes së kryesisë tha që janë duke punuar edhe me grupet e tjera brenda kuvendit për t'ja dhënë votën pro shpërbërjes së kësaj legjislature. Është e vërtetë, ne jemi parimisht që kjo qeveri të shkojë në shtëpi. Jemi të bindur se vazhdimi i punës së kësaj qeverie është në dëm të Kosovës, në dëm qytetarëve, andaj është shumë e thjeshtë. Sa më parë, aq më mirë. Prandaj sot, këtë që tha zoti Tahir, edhe atë që kemi bërë më herë, dhe puna e bashkëpunimit me partitë tjera opozitare, që sa më parë ta ndalim një të keqe. Jemi të bindur që është puna keq në shumë sfera. Unë jam opozitar dhe prandaj do e mos e nënvizoj atë ku është puna keqe dhe pse kjo qasje Partisë Demokratike që gjithsesi të insistoj të shkohet sa më parë në zgjedhje. Janë shumë arsye. Apo i konvenon si pas jush zoti Abdullahu, po i konvenon edhe mazhorancës shkuar janë në zgjedhje në këtë fazë duke u nisur edhe nga deklarimet e fundit që i ka dhënë vetë kryeministri Albin Kurti. Gjithmonë nga mazhoranca për çështje të kësaj natyre, pra për çështje madhore kemi kualifikime, vlerësime, shpalime, tipizime nga më të ndryshme konfuze. Këto ipen me qëllim që të bartet, përqohet ajo që nuk dëshirojnë ata ta dinë sakt. Edhe vetë, ata që simpatizojnë, ata që kanë votu për vetëvendosjen, për këtë qeveri, janë në hamendësim dhe nuk e dinë çfarë do kjo qeveri në këtë segment. Ashtu si kundër nuk e dinë edhe për të shumë çështje tjera vitale, pse nuk e kanë as guximin, as strategjin, as larkpamësinë për të qenë vendosur, për të qenë guximshëm, për të thënë se këtë e bëjmë, këtë nuk e bëjmë. Prandaj ne jemi të bindur se duhet të ndalet kjo e keqe, të vetëm ta ceki edhe këtë. Kur shtrohet problemi, si kundër e shtruat ju brenda pyetjes suj, se a do duhej që ne ta lëmi që kjo qeveri të korritet ma shumë, ta shojnë edhe të tjerë që kjo qeveri i ka hub rruga në bërë. Jo, sepse, përshkak se, atëherë pëson Kosova, nuk jemi këtu për ta mbrojtur, as qeverin, as vetëvendosin, as për të. Jo, unë e thash që nga deklarimet e kryeministrit Kurtia i ka thënë që nëse opozita i mbledh votat dhe është e gatshme, mund ta shpërbëjmë kuvendin dhe të shkojmë në zgjedhjet parakoshme. Në anën tjetër ka thënë që është i gatshëm që ta dërgoj mandatin qeverisës deri në fund. Prandaj po them që është konfuze, prandaj po ju them që insistimi Partisë Demokratike është që ta ndalë të keqen që po i bëhet Kosovës. Qysh po i bëhet kjo e keqe? Në forma nga më të ndryshme, nga një pasivitet absurd, nga veprime, jo të përpikta, jo të sakta, nga jo për ta konkretizu që farë pëdhëm që na kanë prishur me bashkësinë ndërkombëtare, ne jemi në sankcione, nëse ne du të shkojmë në zgjedhje, ne du të dalim prej sankcioneve, na ka e sill në tavolinë asociacionin, ne si PDK nuk e pranojmë këtë asociacion, nuk e votojmë këtë asociacion, është autonomi, brenda Kosovës është pushtet i tretë. E kemë thënë, qëfar do të bëni ju Partia Demokratike kur të vinim pushtet? E rishqyrtojmë këtë asociacionin, këtë draft status. E rishqyrtojmë. Do të rishkruani edhe ju në rast se vinin në pushtet një draft të asociacionit? A do të rishkruim, si do të rishkruim e të tjera të kësaj natyre, do të shini, por kështu si kundër është. Kemi thënë, po e themin mjërë të përsëritur, është i dëmshëm, prandaj kjo qeveri duhet shkojnë shtëpi që t'i lë të tjerët, ata që kanë vizion, ata që kanë dëshmu, që mund t'a bëjnë ndryshe. Do me thonë, është
Asociacioni do të bëhet, herdo kurdo, pavarësisht që a do tjetë vetëvendosja, apo Partia Demokratike e Kosovës, apo edhe partitë e tjera në pushtet, asociacioni, nuk kemi shpëtim nga krimi asociacionit, thoni zoti Abdullahu. Kur shtrohet problemi, si ku në shtrohet, krijohet bindja të dë gjithë ata që po na dëgjojnë se a vjen kë, apo a i tjetër asociacioni bot, jo, zbohet, nasni variant që ishë po e bënë, kurti, nuk e bjen punën Partia Demokratike me shkretu me politikë, që ka shkretu. Kurti përmetar në tavolinë, diçka që është e dëmshme. Kjo është ajo që farë po themi ne, normalizimi. Pra, kjo qeveri, po dënëmi normalizu raportet me Serbinë. Qysh me pranimin e asociacionit. Jo, përpjekja për normalizim me Serbinë ka kriju situatë plotësisht jo normale. Krimi asociacionit është nga viti 2013 dhe në vitin 2015. Është marveshje ndërkomtare, mund të atjeri gjere gatë për të pas ashtu, për nëse mështynë atje për të bërë, ju mendoni se ky shikuhë, si për nashe, thotë, po dhe edhe këta krejt njëtë, ka s'kanë qare pa e bu. Nasë një variant nuk e bënë për dëkëja këtë zezdi që e ka bërë Kurti, qeveria Kurti, vetëvendosja. Pra po them, ka shumë të meta, i kem thënë në njërë të vazhdushme, nuk ka normalizim me Serbinë nëse njohja nuk është në qendër. Është kjo qeveri, është kjo mendësi partijake, që asë që ka ndosh mendime folë, kanë gjujtë gure dru, mbi gjithë kënë që ka folë, qëfar dë gjë në këtë aspekt, ndërko që tani vinë dhe donë të bëjnë asociacionin dhe atë në variantin më të keqë. Kjo është vetëm një segment dështak i kësaj qeverie, nga se ka dhe gjërat të tjera që se cila në vehtën e saj na jep të drejt neve që dalim para qytetarëve dhe të themi mjaft. Kjo qeveri i pati disa vite, 4-5 vite gati po bëhen që sa është duke qeverisë, e pam, nuk e meriton me qëndru, nëse nuk shkojmë më gjatë, nëse nuk shkojmë zgjedhje tani, edhe 8 muaj tjera, deri në shkurt i shtyhet jeta kësaj qeverie, për të vazhdu, për të bërë dështimet natyrave që na kushtojnë shumë, e sidomos nga ato që mund na kushtojnë shumë për shkak se nuk do të riparohen, apo spoko nuk do të riparohen kollaj. Po, zoti Abdullahu, po lani të nënkuptojmë që ende nuk ka një dakordim sa i përket shkuarjes në zgjedhje, ndonë se kjo shpërbërja e kuvendit doli si një kërkes me njëherë pas takimit që Kryeministri Kurti pati me kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Krasniqi, dhe vazhdimisht për dëkëja këta muajt e fundit nuk ka votuar marveshje ndërkomtare dhe nuk ka shkuar në takime, keni thënë edhe ju personalisht që Partia Demokratike dëtë shkojnë në takime qofë me presidentin dhe me Kryeministrin vetëm atëherë kur caktohet data e zgjedhjeve. Dhe pas këti takimit, apo i bjen që është dakorduar zoti Kurti dhe zoti Krasniqi për mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme? Jo, e tha edhe para 2-3 ditëve zoti Krasniqi që nuk jemi dakordu për datën e zgjedhjeve. Ne kemi thënë 30 qershor apo 7 korik për ndryshe natyra e procedurës në shtyn tutje, pra mbetet për tetor, apo dhe më shumë për shkurt jemi ne, ata që po insistojmë jo. Po, vetëm se javën e kalume, deputet të Partisë Demokratike votuan pro marveshjeve ndërkomtare, të cilat me muaj janë zvaritur pikrisht të votës e deputetve të PDP-s. Po, ne edhe si opozit, duhet bëjmë veprime të asaj natyre për t'i tregu qytetarit se me kënë kanë punë. Pra, dikush që nuk i ka punët mirë, raportet mirë, mardhënjet mirë me faktorin ndërkombëtar, me Shtetet e Bashkuarat Amerikës. E kem thënë njërë të vazhdushme, për shkak të kësaj qeverie, për shkak miopis politike të kësaj qeverie, ne nuk jemi ata që i kemi sjellur këto sankcione, ne nuk jemi ata që këto marveshje, këto para që janë, mbi 300 milion, është faj kësaj qeverie, pse ato mbesin të tila pa u shfrytzuar nga është dëm i madh. Këto gjitha në aspektin procedural, në aspektin kushtetues, ka të tjera gabime të kësaj qeverie që janë në sferën e financave dhe ekonomisë, janë dështimet mëdha, qoftë në inflacion, qoftë në ngritjen e çmimeve, qoftë në rritjen e tatimit në pronë, nga më të ndryshme, qoftë në atë që është e dhimbshme dhe ka humbjet parasë dhe sidomos humbjet konkurencës në atë që bëhet me tenderet Një burimor. Një burimor.
Dhe kjo, nëse është një burimor, çfarë bën me burimet e tjera? Po, dhe, e davarit gjith, konkurencën. Po, dhe zotja Abdullahu, gjithë këto që thani, gjithë këto dështime, si pas jush, normalisht, që thani që i ka bërë qeveria Kurti, pse si parti opozitare, si parti demokratike, kure pat që po bëhen gjithë këto gabime, edhe atë që e përmendit më herët, sa i përket raporteve me ndërkombëtarët, pse nuk e mbështetit iniciativën e Aliancës për ardhmërinë e Kosovës, e cila pat filluar kohë më parë për mbledhjen e nënshkrimeve për rrëzimin e qeverisë. Po, e kemi cek edhe më herët, e kom cek nduket edhe në emisione ju më herët, është bërë në një kohë kur ishin të gjitha indicje se nuk do të ketë sukses. Mm-hmm. Nuk po them se ishte te Alianca kjo punë, po ne duhet mundohemi që të mos shohim se kush po i prinë kësaj pune, thënë më ndryshe kujt po i mbetet mashallah, po të bohemi bashkë që ta ndalim këtë qeveri. Sigurisht si parti opozitare që jem, ne kemi pikë takime nga më të ndryshmet opozitare dhe vlerësime për këtë qeveri dhe prandaj ato po mundohemi ja ditë derisa po flasim 2-3 ditë më herët, 2-3 ditë më vonë javën e ardhshme do të bëjmë çmos që të shkojmë në zgjedhje. Është vitale të ndalet kjo qeveri. E keqja më e madhe e kësaj qeverie është se kur i bën gabimet i mshef me propagandë, me populizëm dhe është bë e tepërt kjo, veç se duhet ndalet dhe ndalet me qytetarët me votën e tyre, që ata duhet ta thonë fjalën, a jeni për këtë qeverisje që 3 vjetë e gjysë më shumë, apo edhe 1 vjetë më herët, a jeni për këtë qeverisje kështu të vazhdoni, apo ju duket mirë që e merë një shportën hynën vetë shërbim dhe a e dini që farë qmime ka, pse duhet jetë kjo diskrepancë, dhe ajo më e rëndësishmja, ajo vitale, pse ne insistojmë, shkojmë zgjedhje, është se ne kemi ofertën më të mirë për kryeministër ajo është Bedri Hamza. Dhe kur kemi ofru këtë kryeministër, ne e dim se në çfarë po vuan Kosova, çfarë po kalon Kosova, se e ka gjendjen qytetari i Kosovës. Dhe kjo është një ndër indikacionet, kjo është një ndër faktorët kryesor pse ka shty Partinë Demokratike, të vi me një njeri që është për mos e tepru magjik me ofertën e tyre për ta zgjedhë këtë situatë. Po ama, po, nëse ka mundësi, po, jo veç ekonomike, nga se mos e reduktoni ju as kolegët e ju për të parë vetëm një ekonomist të zoti Hamza, jo, në asnjë mënyrë, edhe si parti e madhe që jem, edhe si ekipi Bedri Hamzës, kryeministri të arshëm, kemë bëjmë me një politikan të ryër, me një politikan që e di e një atë pjesë të Kosovës që është vitale për ne dhe në përbodhin me Sërbin, prandaj me te ne mund të fitojnë përbodhin me Sërbin dhe me riparimin e marrëdhënieve tona me faktorin ndërkombëtar. Po thani, zoti Abdullahu, po thani që fillimi i javës së ardhshme do të jetë ndoshta edhe fundi i javës, fillimi i javës së ardhshme do të jetë vendimtar sa i përket datës së zgjedhjeve. Ju duhet edhe vota e subjekteve të tjera opozitare, Lidhjes Demokratike të Kosovës, Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës, sepse e dim çndrimin tashmë publik të Lidhjes Demokratike të Kosovës që kanë kërkuar dorëheqjen e kryeministrit, por kanë thënë që nuk do t'a japim votën për shpërbërje të kuvendit. Sigurisht se ne, ashtu sigur e thash, kemi pikë takime në qëndrimet tona, sepse jemi opozitë dhe kjo detyrimisht vjen tërthorazi herë drejt për drejt në qasjen tonë në raport me parti tjera. Por ne tani nuk mund të influencojmë partitë tjera, se duhet kështu, por ne jemi të hapur, e ka thonë edhe zoti Krasniqi, kryetari, e tha, edhe Abelard Tahiri, deputeti, kryetari deputetëve të Partisë Demokratike, e tha që jemi të hapur, duhet të bashkëpunojmë. Dhe kur po themi këtu, po i them qytetarëve, na kuptoni, është koha që të ndalen të këqijat, mund të ndalen, nga se nëse ikin afatet kohore, ne e shkojmë tetor, e në shkurt, e nuk ja vlen, nuk e meriton, kjo qeveri të qëndroj ma gjatë. Zoti Abdullahu, dhe këto ditë, sidomos pas takimit dhe pas darkës në mes të kryeministrit Kurti dhe zotit Krasniqi, ka pas zëra se këtë takim ka ardhur pas vizitës që kreu i kuvendit Glau Konjuca ka bërë në vizit në Hagë. Ka diçka nga kjo vizit e zotit Konjuca tek zoti Selimi, zoti Thaqe? Po, e kom dëgju edhe më herët, si e shprehur me pytje në formë dyshimi, edhe të kalkulimi. Po, kalkulimi, edhe po e bëjë si pytje, sepse është pytja legitime nga se e kom dëgju. Po, të kuptohemi,
nuk bën asnjë variant të involuojmë ata që janë atje nga se po merren me diçka krejt tjetër. Ata janë në hall të madh. Për Partinë Demokratike po vendosim ne, të gjithë ne që jemi në selinë e Partisë Demokratike, në qendrat të tjera, po vendos kryesia, po vendos kryetari, po vendos këshilli drejtues, ne jemi ata që po vendosim. Është e pa drejt, bile do e quja, e pa ndershme të involvohet diçka nga atje, edhe thuhet se ata thanë këta thanë, ju kësha lut, mos bëni gjërat të tila, se edhe i domtoni këtë fare. Jo, proceset të cilat po indjeke dhe për cilat po mundohme të bëjnë, janë tona të Partisë Demokratike. E tjetër është që kjo Parti Demokratike i ka rënjt atje ku i ka, i ka rënjt edhe këtu ku i ka në atmenësi qeverise, si në njojnë qytetarët, po me prirjen për të dyzuar me pragmatizëm, për të dyzuar me dishka profesionale, si kunder e kemi ofertën me Bedri Hamza, për dalë, për balë qytetarët e të votoni për Parti Demokratike, për Bedri Hamza. Dhe ajo që farë është diskutuar po ashtu këto ditë, është edhe ajo që Partia Demokratike e Kosovës bashkë me Lëvizjen Vetëvendosje mund të qeverisin pas këtyre zgjedhjeve të parakoshme në rast se dakordohen që të shpërbëhet kuvendi. Edhe kjo është pyetje që është bërë më herët dhe do thosha së shfoj ju i pra është legjitime, ju mund ta bëni pyetjen a do të qeverisni, apo dikush e shtron ndryshe pyetjen, do një kolegë i juaj për thonë a keni vijat kuqe. Ajo, përgjigja ime, si zëdhën si Partisë Demokratike, është se Partia Demokratike, si partia më e madhe gjitha kohënave në Kosovë, është partia e madhe e cila nuk ka droj, nuk ka frikt, hy me të tjerën në koalicion për të mirën e Kosovës. E kam qef për të citu kryetarin e Partisë Demokratike, ish kryetarin zotin Kadri Veseli që thot ne vjet ku që kemi veç me Sërbinë. Kjo është pragmatizmi që mendojmë. Natyrisht se mund të ishtojmë ne vlerësime nga më të ndryshme, janë të tjerët ata ndoshta që dojnë të fitojnë se duke thënë PDK-ja ka vijat ku që ne shumë. PDK-ja është partije madhe, nuk ka frikë, droj, politike që të hyjë koalicion me të tjerët, sepse është mëj madhe dhe fiton bi të tjerët. Do me thonë edhe në rrasë se mbahen zgjedhjet e parakoshme, mund të shojmë një PDK në koalicion me Lëvizjen Vetëvendosje? Ju mund të shihni një PDK e cila hynë vetë në garë, e cila luftonë vetë në garë, e cila ka listën e vetë në garë për dalë e para. Asë një tjetër nuk do t'i afrohet sepse e kem pa praktikën e kësaj qeverie dhe kjo qeveri është e dëmshme, kjo po i bën dëm Kosovës dhe ne ofrojmë diçka tjetër, ne duam ta ndryshojmë këtë qeveri, ne nuk duam punojmë kështu, është Bedri Hamza që do të punojë ndryshe, është kryeministri i ardhshëm që do të thotë diçka krejt tjetër, mendësi e re politike edhe ekonomike. Prandaj kështu shtrohet problemi sot sikundër po e shtroj unë. Kjo është oferta jonë. Kjo është oferta e Partisë Demokratike, po më intereson të adisem, nuk ishim duke folur për koalicionet para zgjedhore. Ideja ishte tek koalicionet pas zgjedhore, tek koalicionet e cilat mund të lindin pas mbajtjes së zgjedhjeve të parakoshme. Se unë po e kuptoj që ju si Parti Demokratike do të garoni vetë, mirë po se cila parti bën edhe matjet e opinionit publik, si jeni me sondazhe me që po kërkoni me ka që ngullë mbajtjen e zgjedhjeve në fillim të muaj të ardhshëm. Ajo që farë unë ju them, si zëdhën si Partisë Demokratike, është se kjo qeveri aktuale, që ka dështun shumë segmente, sidomos në ekonomi, i ka ro pa prit, zgabim, ajo, kene ka ofru për kryeministër, kandidat Partia Demokratike, pra Bedri Hamzën. Ka droj që të hyngar me Bedri Hamzën. Ka ndru hesapi në shumë sfera, sepse kemi njerëjun shumë profesional, shumë të pregaditun, kohë gjatë në politik, as njëherë të korruptum. Pra, erëzën gjithat mendësin spekulative, cilën na kanë në gjitë për kohë gjatë, kemi ofertën tonë për qenë më të mirët. Ne besojmë shumë, jemi partia më e madhe, po e përsëris partia më e madhe gjitha kohënave në Kosovë, është ajo që po ofrojmë ne, zotin Hamza. Partia më e madhe, tashmë e shohim edhe kuvendin se kush është partia më e madhe në menaxhim të shtetit. Jo, në asnjë variant, nuk po flasë për sot, asë për 2 vjetë, asë për 5 vjetë, po flasë për
tërkohen që kur janë kriju partit politike, po nëse done edhe për të hyrë edhe matutje, edhe shtetë ndërtimin, edhe UÇK-n, edhe ilegalen dhe për të pasë se kur... Jo, si unë e pata fjallën tash në, edi, në këto vjetë. Rëndaj për të them që unë nuk e pata veç për tash. Po, mund të bëheni bashkë si parti opozitare pas zgjedhjeve gjithmonë në rase mbahen në këto dy muaj të ardhshëm? Me ken? Me opozitën. Ne po mundohme të jemi bashkë me opozitën që ti qojmë në shtëpi këta njerës sot që po bëjnë gabimet mëdha në raport me faktore ndërkomtar që na kanë defaktorizu shumë, që na kanë fut në sankcione dhe ka sens për ta bërë një përpjekje të tillë me të tjerë dhe prandaj po e bëjmë me të tjerët. Për ndryshe, ajo që po insistoni ju me 4-5 pytjet e fundit, gjë që unë s'po asho për të madhe, është legjitime, me kënë do të shkojmë. Êshtë puna jo në insistime pa tjetër, i gazetarit. Edhe imi është kjo tjetër. Pa tjetër, unë e respektoj edhe mendimin e juj. Pa tjetër që po, po është një fjallë, është një lojë aforizmi që thotë, kur të vim tek ajo urë, shojmë se si do të kalojmë atë urë. Po dhe i sa të vim aty, ne jemi parti demokratike që hymë vetë në zgjedhje me qëllimin e vetëm të fitojmë zgjedhjet me Bedri Hamzën, kryeministër, kandidat për kryeministër. Ky është orientimi jonë. Kthenu veç pak mrapa për të parë se çfarë është thënë për ne dhe si dolëm në zgjedhjet lokale. Apo jo, zgjedhjet lokale jenë pak më ndryshe, nuk jenë bashkështu. Jo, qytetari kur ka shku për PDK-n. Ai çdo kandidat që ka qenë ka pas PDK-n dikun në Tesha, apo Prapavia, apo dikon, pra është votu për PDK-n. Do me thonë, mbajtja zgjedhjeve lokale, ju ka dhënë pak më shumë motiv, thënë i Zoti Abdullahu, po, pa e pun ka kalu, që tërmer një kësolloj iniciativa për shpërbërje të kuvendit. Një nga faktorët, dhe tjetra që mund të përsëris, është se kemi kandidatin më të mirë, pak krahasimisht më të mirë, më me përvojë, më profesional, më i, jo hiq i korruptum, oferta jonë është shumë serioze, prandaj edhe kemi hy që të fitojmë. Prandaj edhe nuk pranojmë që të na bëhen pyetje e po ju nashti kur del kjo bota, e s'del hiç na po i me fitu. Po e përmendit disa herë takimet dhe ato që Partia Demokratike e Kosovës është duke i zhvilluar edhe me partitë tjera opozitare, në këtë rast me Lidhjen Demokratike të Kosovës dhe Aleancën për Ardhmërin e Kosovës, por në rast se këto dy parti nuk e mbështesin iniciativën e Partisë Demokratike të Kosovës, është e interesuar vetë mazhorancat që ta dërgoj vendin në zgjedhjet e parakoshme? Që ajo që farë mund thuhet tash është se kjo qeveri nuk e ka mazhorancën si kundër po pretendon. Nuk e ka mazhorancën si kur po pretendon. Në ty në të bën përpjekje, në t'i votën ato të tjera që kam betë pa i votu dhe të shohim. E pse është kështu? Pse është kështu që nuk e ka në këto rrethana një mazhorancë që farë e thonë numrat e ti? A e dini pse? Për shkak të populizmit, është populizëm majtist ekstremist, që i fton të tjerët, që i mashtron të tjerët, duke e thonë, po, mirë, s'ka problem me ty, rahaton edhe thotë, mos t'i hyjë muhabetet cilave konkretisht, po vinë njerëzit, i ofrojnë kësoj partije me i denë se kështu, dhe mandej, kur i fton ata, thu, hajde të votojmë kodin civil, apo, a, del problem. E, qka i bjen kësoj? Kjo i bjen që të mashtrosh me populizëm, ashtu si ka mashtru edhe qytetarët me populizëm. Pra ndaj jemi këtu për ti demasku gjithë këto politika dhe për të ardhë me një frymë të redhët sinqert. Është e sigurt apo mund të kemi ndryshime, sepse është fillimi i kësaj jave, mund të ketë ndryshime dhe do t'i lejohet Zotit Kurti, qeverisë Kurti, që ta dërgoj mandatin deri në fund, na presim befasi, pavarësisht kërkesës dhe pavarësisht asojnat zhvillimit të takimeve të vazhdueshme si PDK? Si PDK, ne po e bojmë punën tonë, jo në njërë agresive, por në njërë institucionale besoj efikase për të quë vendin në zgjedhje. Dhe shpjegimi më pragmatik është se dum t'i ndalim të këqijat që po i bëjnë Kosovës. Interpretimet mund ndalin nga më të ndryshme. Nëse jemi të bindun, se kjo qeveri është e keqe dhe po i sjellë dëm Kosovës. Nuk ka gjë më pragmatike të insistojmë, hajde po shkojmë zgjedhje. Kjo është kaq e thjeshtë. Dhe fundit fare, Zoti Abdullahu prapë po insistoj, nuk më treguat si jeni duke dalë me sondazhe. Me sondazhe.
Branda subjektit, sepse e di që bani sondaje për të parë. Shumë drejt pyetja. Ajo çfarë po them, dhe ndoshta ajo që më bën mu pak konfident në atë çfarë po them, është se me ardhjën e Bedri Hamzës, unë marë pjesë takime nga më të ndryshme, ka një elektricitet elektoral, ka një diçka që i duhet fushatës, që një njeri i bashkon shpresat, që një njeri i ofron një drejtim, dhe kur krejt kësaj i shkon që në krejt këtë merë pjesë edhe kryetarion Memli Krasdiqi, atëherë, këtë të ndem, besoj që ka sjell atë situatë që sondazhet nuk mund të avrejnë tash për në tardhme në afert, shohim se sondazhet do t'jenë shumë ndryshe, e sidomos përfundimi fushatës dhe zgjedhjeve do t'cilë në rezultat të mirë, shumë pozitiv, në të mirë të Partisë Demokratike. E kam bështetur të gjithë antarët e kryesisë, por edhe të këshillit të Partisë Demokratike këtë iniciative, sidomos edhe takimin në mes të Kurtit dhe Krasniqit? Po, se ajo është interpretuar në format ndryshme, pse shkoj, ku shkoj e këto. Kryesorja ka qenë, ajo që është diskutuar më herët nga Zoti Krasniqi me kolegët, me atë qëfar dhe detyrojnë procedura dhe jo vetëm, po shkoj për t'i thënë Kurtit, apo që është ka dole me jetë shpe? Kjo është ka që thjesht, jo e tjetra, jo ma beti tjetër, jo, zgjedhje. Dhe këtë po e përfundoj, shpresoj që është pyetja e fundit, po kërkojmë si Parti Demokratike sa më parë në zgjedhje për ta ndalë të keqen që bëhet Kosovës. Zoti Abdullah, faleminderit që keni qenë pjesë e magazinës Infoplus. Faleminderit.